Kosova nesër mbush 6 vjetorin e pavarësisë, të njohur nga 100 vende të botës, ndërsa festimet tashmë kanë filluar. Përfshirja e saj në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, që kundërshton pavarësinë e Kosovës, duket se ka lënë në hije shumë nga sfidat me të cilat përballet vendi, përfshir edhe rimëkëmbjen e ngadalt të ekonomisë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. 10 qytetar janë përfshirë në ngjyrosin e monumentit New Bern që është shëndruar në simbol të shpallës së pavarësisë së Kosovës 6 vjet më parë. Vullnetarisht ata ju bashkuan thirrjeve të autorit të këtij monumenti, Fisnik Ismaili, për të ngjyrosur atë me simbole të uniformave të ushtrive që luftuan për lirinë e Kosovës. Ngjyrosja është pjesë e manifestimeve 4 ditëshe me rastin e 6 vjetorit të pavarësisë, ndërsa manifestimet qendrore pritet nesër. 6 vjet më parë, më 17 shkurt, Kosova shpalli pavarësinë e saj 9 vjet pas përfundimit të luftës që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. 6 vjet më vonë, njës të çështjeve ekonomike të rreqin vëmendjen në përparimet e pamjaftueshme në rimëkëmbjen ekonomike. Safet Gërgjaliu, kryetari i Odës Ekonomike, thotë se pavarësia e Kosovës duhet të fuqizohet nëpërmjet zhvillimit ekonomik. Sepse mund të arrijen marrëveshje të shumta politike, por gjithë ato mund të kenë vetëm qëndrueshmërinë dhe garancën përmes vuljes ekonomike. Dhe në këtë drejtim, ndoshta kjo krem të 6 vjetorit të pavarësisë kishme pas vërtet një simbolik ose kishme pas një peshë shumë të madhe me efekte multiplikative, ta kishim ekonominë atë që kemi dëshuruar dhe atë që e kemi rekomanduar si ekspert. Ndërsa Ibrahim Recepi, kryeredaktor i revistës Ekonomia, thot se pritjet që pas pavarësisë do të ketë një zhvillim më të madh ekonomik kanë qenë të paqëndrueshme dhe jo reale. Këto pritje nuk kanë qenë vetëm pritje të qytetarëve, por qoftë edhe të establishmentit politik apo edhe të strukturave të tjera, të cilët pak të përfshirë, të rrëmbyer nga emocionet, nuk kanë lëshuar situatën reale që në gjendet ekonomia e vendit, e posaçërisht kur kemi parasysh që kjo pavarësi ka ndodhur në kohën e thyrjes shumë vëllah që ka ndodhur në tregjet globale që domosdoshmërisht ka reflektuar në qytetin e Kosovës. Zoti Recepi numëron disa nga dështimet dhe problemet me të cilat përballet ekonomia e Kosovës. Struktura e investimeve nuk ka qenë drejt përmirësimit të ambientit për ekonomi, të krijimit të qëndrueshmërisë apo edhe të rritjes së efikasitetit të institucioneve. Dhe të gjitha këto dështime, kur i ashtohen edhe informaliteti shumë të klartë, korrupsionin, krimin, gjitha bashkë ka ndikur që t'jemi në situatë e cila jo vetëm që nuk përmbush nevoja tona, por edhe pak e zbeh vizionin, e zbeh shpresën për ardhmërinë e vendit. Edhe zoti Gërgjaliu dhe zoti Recepi thonë se Kosovës i mungojnë reformat i mirëfillta dhe një vizion i qartë drejt zhvillimit më të madh ekonomik. Është koha kur duhet vërtet jemi të orientuar drejt internacionalizimit të ndërmarrësisë kosovare, drejt fuqizimit të ndërmarrë të vogla të mesme, drejt certifikimit të produkteve made in Kosova, drejt eliminimit të burokracisë dhe të korrupsionit për të tërhequr investorët huaj dhe mbi të gjitha ta fuqizojmë dhe ta mbështesim procesin e fuqizimit trendit dhe ligjit si garancë ose si emrues i përbashkët i zgjidhjes së gjitha problemeve, do thotë aktuale në ekonominë kosovare. Kështë thotë që një qeveri jashme vetëm do të mjerë parasysh mënyrën si ka përnu qeveria dhe e tashme dhe të baj korrigjimet në ecje po edhe në vizionin e saj. Do të mjerë shumë ma të i me problemet e mreshme edhe të kuptoj se ajo është përgjese për ngritjen, ndërtimin edhe menaxhimin e shtetit, e jo vetëm për të përkujdeset për tenderat publik, apo mostrem të përkujdeset edhe për përfitimet të grupeve të caktura, apo biznesit të caktura me rastin e shpëndarjes e paras publike. Kosova shpalli pavarësinë e saj më 17 shkurt të vitit 2008 në bazë të planit të krye negociatorit të Kombeve të Bashkuara Martti Ahtisaari. Deri tash ajo është njohur nga më shumë se 100 vende të botës. Pavarësia saj vazhdon të kundërshtohet nga Serbia, cila është pajtuar të angazhohet në bisedime për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, me që kjo është kusht për rrugtimin e saj drejt integrimeve evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.